Në orët e hershme të mëngjesit të së premtës, në moshën 63 vjeçare, ka vdekur mjeshtri i vallës shqiptare, Recep Çeliku. Solisti i pari i ansamblit të këngëve dhe valleve të Shqipërisë, i njohur ndryshe si kërcimtari i fluturues, vetëm pak ditë para se të vdiste, u nderua nga presidenti Ilir Meta me titullin Nderi i Kombit, me motivacionin. Në vlerësim të kontributit të jashtëzakonshëm, si solist me nivel të lartë dhe mjeshtri të veçantë artistike në interpretimin e valleve shqiptare, për promovimin ndenjësisht të vlerave të mirëfillta të trashëgëmisë sonë kulturore kombëtare brenda dhe jashtë vendit, si dhe për pasurimin e fondit të krijimtarisë koreografike dhe përçimin e tij tek brezat e artistëve të rinj. Falenderoj në radhë të parë Presidentin e Republikës, zotin Ilir Meta, për këtë dekoratë, për këtë madhështi, kaq të madhe, që unë dhe thoi që është një gjë shumë e vlefshme, jo vetëm për mua, por për gjithë kolektivin që kemi punuar bashkë. Ky nuk është i vetmi çmim shtetëror me të cilin u nderua Çeliku. Ai është nderuar edhe me titullin mjeshtër i madh, akorduar nga presidenti i Republikës së Shqipërisë, Alfred Mojsiu, me motivacionin. Për interpretim me nivel të lartë artistik të gjitha valleve shqiptare dhe transmetimin e saj, duke ruajtur originalitetin. Recep Çeliku, lindur më 19 korrik 1954 në Tiran, që nga vitin 1976, është solisti ansamblit të këngëve dhe valleve populore. Numron në repertorin e tij artistik rreth 8000 shfaqje, ku ka interpretuar 32.000 role brenda dhe jashtë vendit. Një nga paraqitjet më të veçanta të tij për qytetarët e Kosovës është ajo e vitit 1996, kur ansambli kombëtar i valleve të Shqipërisë pat mbajtur një koncert në Prishtinë. Në kujtim të këtij valltari të respektuar nga i gjithë kombi shqiptar, ju ftojmë të shoqëroheni me pak pamje nga vallja e Shqiponjave, një nga vallët ku Recep Çeliku ka treguar që zotron skenën dhe është një nga valltarët më të mëdhenj shqiptarë.